Gjoni çik ça ka thënë ai Rogerti Gimbos. Gjoni me vëmendje. Gjoni. Prit se të them unë. Sa do të folë kush për ty, po e, e tani, ik, ik se s'ka folë kush për asgjë. Të vi dorë, po s'ka po asgjë. Ja. Ngoj vesh unë, apo merr vesh ti si lak. Për kokën time i tha djalë shkërdhat. Ja, më falni për fjalorin. Më dalë syt duq. I the ik, ik, ande, ik, ande, djalë shkërdhat. Rogerti i tha Gimbos djalë. O përtësoni, i tha Rogerti Gimbos djalë shkërdhat. E dëgjova unë këtu, i tha djalë shkërdhat. U kthy Ina, i tha qa the ti më qa the, u kthy dhe Brikena, qa the më qa the, e mbylli. Për zot i tha djalë shkërdhat, ja dëgjoni edhe një herë. Ngoj unë, ngoj vesh unë, apo merr vesh ti si lak. E tu mor vesh. E tu mor vesh. Ja, e dëgjohet? Ja, djalë shkërdhat. Ja, pik për presje, po e them, ju kërkoj ndjes, po më duhet të ta them këtë pjesë. Rogerti ofendoi, Gimbo i tha djalë shkërdhat, shpërndajnë këtë video, çojeni Lidion, çojeni Topit, çojeni kujt doni juve, se mbasi se keni parë këtë pjesë, po ne si pa punë që jemi të shinë, këtë punë kemi të shikojmë Bigun. I tha djalë shkërdhat dhe një herë.